A vjeti I... Obori I... How many acres, how much light tucked in the woods and out of sight. Talk to the neighbors and tip my cap on little rock belly on the map. Oh, dirt road, deep snow, watching the fire as we grow. Ambienti ynë, oborri ynë. Është shumë e rëndësishme që të kontribuojmë për vendin tonë dhe të ruajmë ambientin e pasur në lagjin e Romëve. Dhe për këtë arsye, ndërtojmë kopa që të mos zgjuam mbeturinat në tokë.